بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falëndërua Allahu dhe besimtar, Allahun e falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë, lavdatat, bekimet e Allahu qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Pas një pauze, bajegi të gjatë, ku për shkak të rrethanave të shkaktuara si pasojë këti virusi që është shpërndarë dhe përhapë në për dënja, shumë aktivitete brenda gjamis, po dhe jashtë gjamis, jenë ndaluar. Tash, elhamdullah, situata është duke u përmirësuar dhe nuk shojmë pengesë që të vazhdojmë tutje me disa aktivitete tona që kanë qenë më hershme. Normalisht gjithë më duke pas parasysh kujdesin që duhet të kemi në vazhdimësi për të ruajtur bashkaresht dhe të kontribuojmë bashkaresht në parandalimin me lejnë Allah të manuar të kësaj smundje që ka sjell pasoja dhe ka sjell problemet shumë të në mesin e njerëzve. Dersi i gjumas ka qenë një ders i vazhdushum, i regullt, dhe e dini se undal njerë gjumaja komplet, e zbashku me te undalin edhe derset edhe hodë bete kështë më radhë. Pastaj u rikthy gjumaja, por me masët kufizu me kështë më radhë, dhe dersi nuk vazhdoj, si kur që e përmenda për arsyet shumëta, edhe pse kërkjes e gjemati kanë qenë të vazhdushme që kur po këthejmi, ku do të këtë dirse, dhe kam mendur që prej sot, do është Allah që situatat shkon për nësime e stipër, edhe mos të kemi më këthejmë në atë që ka qenë, po të shkemi në hapje dhe normalitet, që dirse në gjemati të vazhdojmë në shala bashkarisht që shka qenë më heret, edhe të trajtojmë temat të slatë realisht e përmirsojnë besimin tonë, raportin më Allah Gjallahu Ala, me zvete, dhe gjithashtu në ndihmojnë që ti te kalojmë zbashku të gjitha ato që na presin në ditët e ardhshme dhe në të ardhmen tonë. Të ndërrodhës besimtar, me që muaj Ramazan ka kaluar, por endë një muaj nuk është bërë nga kalimi këti muaji, ne gjejmë arsye që të ndërlidhim me këtë muaj ende dhe të flasim për të ende. Për neve, pak është bërë e pazakonshme që për disa tema të flasim jashtë, po thëmë kushtimisht kohës së tyre. Jo veç për muaj Ramazan, po për shumë tema të caktuara. Shikoni për shembull ndonë një problem në shoqërinë tonë dhe bëhet ai problem i madh medialisht. Të gjithë flasin për këtë temë. Pastaj shkon dhe pushohet. Problemi vazhdon me qenë evident, vazhdon me urrit, vazhdon me nashkaktu të lashe, por për njëve së është më aktualitet. Dhe kështu po grumbullon problemet dhe ne realisht nuk po miremi me thelbin dhe esencën e tyre. Pra ndaj janë disa tema që nuk ju s'ka dhëna fati kur. Gjithmonë mundu me folë për ato tema. E nga ato tema që nuk kanë lidhje me kohën e tyre, por vazhdojnë tjenë aktuale dhe pas kohës e tyre, është tema Ramazanit. Në është për cilë nga të parët tanë, shukët e pejgamberit alehi selam, nga gjeneratët e mira, njerëzët dhe vatë shumë, djetarët tanë kaluar, është për cilë se këta njerëz të ndërua dhe besimtarë, për Ramazanin kanë folë gati tër vitin. Aq është me ndikim njët në besimtarit. Aq është do me thënës njët në besimtarit. Sa që ata, as njerë nuk e kanë nda këtë muaj nga diskutimet dhe bisedet të tyre. Thuat në transmitime, sa ata kanë folë shumë muaj për Ramazanin para se me ardhë. Kur të vjen, që shkëna me pritë, qëfar plani këna me bo, si këna me kalu, ja kanë bo dertin planifikimin para se marë, po kur ka kalu, kanë full qëfar këna bo, qëfar këna mujt me bo, së këna bo,
Çfarë morëm për këtë muaj, çfarë përfituam? Domethënë ata kanë bënë një bilans të vazhdueshëm të arritjeve të tyre në muajin Ramazan. Domethënë të ndërruazër, sikur që është përmend shumë herë, edhe kësaj radhe dua ta them se ne nuk duhet me kuptu asnjëherë Ramazanin si një muaj kalendarik. Fillon me një datë dhe përfundon me një datë. Jo kështu. Mirë po, Ramazani është shkollë, që ti merë mësime në atë shkollë, edhe pastaj edhe kure përfundën ti shkollën kuptim të periudës caktuar kohore, ti mësime të shkollës vazhdojnë me i kultivu, vazhdojnë me përfitu, për ty në fletë për ato ditë kur ke qenë shkollë. Prandaj, shumë për neve, kure këna kërë shkollën fillore? Ma ti, Po halon ku, pas ku e fletë për në ishak, ku e që ke pas, për në situatë që ke pas, për në mësim që ke ndodhë, e kështë më ratë. Pra në jëndi sasene një që të ndodhën, nuk përfundojnë ato me përfundimin e periodës e tyre në kuptim të kalendarik. Por vazhdojnë e qenë aktive, prezentin e të në tonë. E nga këtu është edhe Ramazani. Pra në ne kemi kaluar mojë Ramazan të ndodhëzër. Edhe pëse s'ka më ti. Mojë e Shawal, që është muaj pas Ramazanit, ende gjysmën e tij se ka kalu. Në shumë afër jemi me Ramazanin. Mirë po, preokupimet e jetës, angazhimet ditore, kanë bërë që ky Ramazan të thuse, ma ti ka qenë. E ne nuk duhet me lijuar që, do më thonë, të zbehet prezencia e Ramazanit në jetën tonë. Në qofë se në kuptimin juridik, Ramazani ka përfunduar, do më thonë, Nuk ka më agjerim obligativ, përveç për atë që s'ka patë mësi ma gjiru, këtë e dhe thëna përjashtu se, të erzakantëshme. Por a, mas Ramazanit, a ka në i mujë mojë që këna bërsh me gjinu? Jo, ka përfundu në kuptim juridik. Po edhe diri Ramazanash më të rëvi bashkë së falëm. Kjo ka përfundu. Mirë po, shkolla Ramazanit, njësimet e ti nuk përfundojnë. Andaj ne duhet që në vazhdimësi të të reformimi kësaj shkolle, që kjo shkollë të na përmirësan gjendjen tonë, dhe gjdo vitë ku vje Ramazanit na gjendë më mirë e më mirë, më të ngritur e më të ngritur. Vetëm këtë mënyrë kena mundësi që ne të garantojmë e të si për para. E jo që të vje Ramazanit në nëzën, njëtën situatë, ndoshtë e më mrapa. Kjo është e të si adurë, besimtarit. Kjo është e të si adurë. Të ndruzër, Nëse një njëri dënë më ngrit në kuptim intelektual, në kuptim të shkollimit dhe arsimimit, e ke taku si vjetë, ke bu me të muhabet, i ke thonë, më falë, ku jemi me shkollë, të t'jem vitë dytë në fakultet, kusht e mërë vitë parë fakultet, vitë dytë, shkollë të mesme, të plasën 11, së më rëndësi, ka të regu që si vjetë jem vitë dytë në fakultet. E ke të ku vitin e arshëm, a, ma shumë, a, qysh përshkojmë punë, ku kemë rritë, valam vitë dytë në fakultet. Qysh, bre, po vjetë kemë vitë dytë. Apo, a duke të nërmal kjo jetë që ti, jo, së nërmale. Thush, nështë a ka pas një problem të caktum, në i smuj, s'ka mund me vazhdu, s'pi përzina njëtëm. E të kënë mësë dy vjetë, që ta shështashkë me diplomu. E thush, hajde për hajde, në i mastera, në i, ja, valam vitë dytë. Qysh, bre, A, e që ditëshme. Paramendoj për shumë kuve Ramazan në vitë, si vjetë për hajtë koftë, valla vitë parë, hajtë isha Allah. Vitë nashëm, po nuk duhet me në gjithë, gjdo vjetë që vjetë Ramazan në gjithë, ma mirë, vitë parën, vitë dytën, vitë tretën, nga se shkolla jetës është e vazhdushme, në gjithë mund duhet më ngritë, më të mirë, më të mirë. Imam Ahmedi Rahimullah, djetarët njërë, Imam Ahmed ibn Hanbeli, një nxënës i ti, thot, e kom shoqënu hoxhën 20 vjet. 20 vjet e kom shoqënu. Thot, anë u thim, anë vend vetë, anë shpi, anë jashtë, anë smuj, anë shnetë, kur që kom do, gjithë kom shoqënu pëtina, 20 vjet. Thot, gjithë dit e kom pasaj, esë për para. Kur se kom po një që ditë në kalume? Kuptim të dijes, siljes, në gjithë më një ka që kam e shtu. Gjdo dit e ka dvetër. Dita kalume u kry. Sot është dita e radhës. Dita arshme
është arshme. Prandaj, ne duhet të, ndërruazër, gjithmonë, të jemi më të pasur e më të pasur. Ju më kuptim të aspektin material, se kjo lëviz. Mirë po, në aspektin e dijes, në aspektin e adhurimit, në aspektin e bamirësis, në aspektin e sjeles, në aspektin e edukatës e kështu më radhë. Të kujdesemi për kopshtin tonë në vazhdimësi. Pa ata kopshtartë më rakli, gjithë ditë në shkarën të lullet, atje, një hek një barishtë këto, e ujtë këto, e milë të, ditë për ditë. Para me ndoni kur kë kopshtari i zelë që më rakli e i kopshtit, kë njëri tash, shkanë poshim dyjavë, e një pa më raklije, jelen kopshtin e tjevën. I cilë veç për i gjamit e këshyrë kopshtet, mirë të kërë sens paska. Asë sa frotë me këshyrë, asë që është për i gjamit e këshyrë punë. Kur vjenë më raklije mësë dyjavë, që ka gjonë? Të merë, Allah. Ka, për dyjavë, pëse? Sa barishtja ka dalë, sa thera, sa lullja ka njësë me u do mund zbe, përshka këse sështu i që është duhet e ka rrugë dili fartë, dyjavë, pëse si ka nejtë gati më raklija që ka ndodhë. Edhe kupë që zemrës tonë, apo, duhet për më rakli, që ditë për ditë kjo më raklija këqyrë, këtë zemrë, apo, mos në i theru i mrena, apo, nështë anë në i qufër, por rritët e, slenë zemrë të me më në mirë, me hjeka të, me roj, në të vazhdimisht me mjenë lullet mirën ta, me ujit, me ujt e besimit, me përmenë në lagën në uala, me kutiu vazhdimisht, në mazi jonë, a është këpsht me lullë, po këpsht më të mirë se në mazi s'ki, apo këpsht, nëse në këpsht kur të hinë bashkë, të knash pamje e bukur, të knash era e mirë, po të knash ma shumë era e mirë e përmenë se Allah të namaz, të knash ma te për knacija e zemrë që Allah më pa e thirë me të po fletë në mazin tonë, a është shtu? E po mirë këtë këpsht të namazit, e kultivujnë vazhdimisht, e këshyri vazhdimisht. Për shambull, namazin e sabajt e kun falë, a paramendova dalin për Allahut, a po të parrysh ka po thëmë, bada do se në më kanikë, drejt kom i shtu optën. Në gjithë namaz është i veçantë, është specifik. Për ndaj të dërëzër, nuk duhet me leju që disa gjëra të rëndësishme që janë burimi jetës tonë, janë burimi i përmirësimit tonë, janë forësa jonë. Nuk do të me lu që këtu më shëndru në veprime mekanike, rutine, robotike. Vjen, Allahu Akbar, salamu alaikum wa rahmatullah, del. Vjen, Allahu Akbar, salamu alaikum wa rahmatullah, del. Ku është shpirti, ku është gjallënia? Këtu, Allahu te bareke ve teala të ndëzët, në Kur'an, në ka thonë, Ja e juha lëdhine amenu. O ju që keni besua. Shuka, Allah nuk e thratë gjithë kanë me këtë thirje. Ashtë të thirje më specifike, më e veçantë, që Allah me të thratë besimtarët, të privilegjuarit, të nderuarit. Qëka Allah o thotë? Përgjegjuni Allahot, ishte gjibu lillah. Kur Allah ju thratë, kur Allah ju thratë, përgjegjuni. Njën nga këtë thire që Allah në thërë, cëla është? Namazi. A për në thëtë, hajja alë sëla, për të ratë, hajja alë fela, a o këtë thire, hajja, hajde, hajde namaz, hajde mu fala, për të ratë. Kësaj thire që Allah për dhe përgjigjoni Allahot kërë ju thretë, që kërë i veç pak më vëmendje, si po e cilësën Allahot thire në ti, mirë o zëtë ti për në thretë, Këthirje jote, qka është? Allah pëtë, lima ju hijikum, lima ju hijikum, përgjegjuni Allahut në atë që jepë gjallëni, jepë jetë. Dë më thonë, ju lodhë dunjoja, ju lodhë raportet me njerëzë, punët, ju vdesin emocionet, djenjat, e hupin freskin e jetës, E janë i këtu, merë në gjallënin, merë në energjin, merë në forësën, e dinë një vërdin të utje. Në kërë të veni energjist, veni përmirësimit, veni gjallënis. Gjithashtu të Allah o thotë për ditë në gjuma. Ditë në gjuma që na i nërë me falë sotë, alhamdulillah.
Qëka e thë Allah Gjellë Vëla? I dhe në udhje li salati min jau mil gjumëa, fesau ila dhikrilla. Kur të thirët për ditë në gjumëa, nëzitani e përgjigjuni Zotit. Se Allah për edhe përgjigjuni. Mirë. Masi që ja përgjigjë, ka përfundu, i dhe ku dhjeti salat, fenteshru fil ardi wa pëtegu min fadlillah. Kur përfundan namazi, e këni marë energjin, e këni marë mësimin, e këni marë edukatën, e këni marë rëzimin, ta shpërndonë në përturk me këtë gjallëni, e punën i angazhonu. Kur të lodhni, këta në prapë një qini, mosh në prapë e institutje. Që kjo është namazi, që kjo është jetë a jonë? Dunjoja të lodhë, dunjoja të raskapit, pushimi besimtarit, jetë a ti, gjallëni a ti ku është, në adhurim. Për në këtu adhurimet të nërëzër, namazani, namazi, duhet kënë prezencë aktive njëtën tonë, duhet kënë gjallëni. Jo që këtu ti konsiderojmë si, do të tëtë, obligime ose kërkesa që kanë të bëjnë me kohë caktuar. Fillojnë kaq, përfundojnë kaq, edhe si të përfundojnë? Mas fine, ecën tutje. Jo, jo. Gjithë për para e kena Ramazanin. Vitnashëm kër vjen, në cilën vjetë ti, dhe tretë, dy vjetë kërë kështë, po, dy vjetë. Kë po, ka në zonës që qaq mësojnë që jakëcin vitin. O, po, a mosh me kështë vitin? Mosh me kështë vitin? Ka në zonës që kanë duhet pishkullës mesme, drejtë e kanë gjurë master. Që i lasë për fakulteti? I avancum. A mund me kësi e ta, po mund me kësi? Prandaj në duhet me kësi. Që s'kina ku jetë është shkurt. Duhet me fitu shumë. Prandaj besim do të me konë aktiv. Mos më në që ku ati me shku hoq, por gjithë mund të i vëmend shumë. Se, qka po ështon? A jetë sot me i mirë se dje? A namazit i disotit? A është me i mirë se namazit djeshit? Sile ju të sot, a është me i se sile të dje? Dje ju të sot, sot a kemë su të qka? Tre. Që dje se këtë ditë. Qitë mu me konshtime si i thërë. Mas me në ndikur se të mësut ditë për ditë ka të qka bot, alamet. Jo, aje, ditë për ditë ka pak. Do informatat për rizime se dje është e madhe. Aje që do me mësu, mu bu djetar, do gjithë ditë shumë me mësu gjithë ditë, se dhe shumë harrot. Andaj do të shumë minet vetë i gati, se harrot në senet. Ama njerës sina që s'jem, kuptim, nësa djetare, me ku një muslimani rëndëmt, ditë për ditë ka një informat me mësu. Ditë për ditë me rizu ka një jetë Kuranit. Ditë për ditë me rizu ka një aditë pejgamberit e lësëm. Ditë për ditë ka një ngjarje nga jetë e pejgamberit që ka ndodhë. Mi lezu këtë sene, pëse jo, me mësu. Qëfar tha Ibn Mesudi, radiallahu ta'ala anhu, të dërruzër? Ibn Mesudi ka qenë nga shokët e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, mos e bekoft Allahu për mua ditë, shikon, vetën e ti e ka qërtu. Ka thonë, mos e bekoft Allahu për mua ditë, që më kalan e nuk mësova kurgjë. Kurgjë, njëjtë. Zbanë, sa mundësia në mësua është e madhe, elhamdulillah. Hutbeja gjumas, dersi, ki mësime në internet, ki libra. Për shambu, që të kanë i të në dhe është një liber, ko shumë liber, Riyadu Salihin. Qka Riyadu Salihin? Riyadu Salihin, emni ti dhe më thonë, kopshti i njerëzët mirë. Kopshti i meraklive. Qështu e ka qitë emni, këfat merakliju konë, qështu e ka qitë emni në kopshti. Po këj liber së të për lule. Këj liber nuk të për bashqe. E qëfa lule konë këtë liber që këtë kopshti i meraklive? Qa kam bidhë kënë këtë liber që ka kopsht, dushme i ditë për ditë këtë kopsht, ka i lule me marë, mi marë ere, qa kënë këtë kopsht? Ka hadithet pejgamberit alisëm. Afër 2000 hadithet i kam bidhë, që ka 2000 hadithet, i kam donë kaptina. Kaptina e parë, sinceriteti. Tani ka vazhdu me kaptinat e dushme, ka kaptina e sabrit. Qa ka thonë pejgamberit për sabër? Unë gjithë lezën. Qa ka thonë pejgamberit alisëm për sadakën? Unë gjithë lezën. Qa ka thonë pejgamberi a.s. për falin, e lezën? Qa ka thonë pejgamberi a.s. për namazin, e lezën? Krejt i kam lirë. Qa ka thonë pejgamberi a.s. për fjallën e mirë, e lezën? I kam lirë hadithet që flasë për këtë tim. A këto di ka shumë,
pa i kam ditë që kjo me konë për neve. Nuk donë shumë mund, nuk donë shumë koment, a qdo adit ka në mu komentu. Me donë pa kuptim atë tjepër. Po a mundet qdo njëri e rëndon me marat liber, edhe në ditje, ka i adit me ledzu, mundet, skuptën diçka, e shkruun, e fotografon, vjen me liber, hoqës, hoqës, sot, në këtë liber, e zonë këtë, qëfa kuptimi ka qëtë e ko? Alhamdulillah, ashtë, që ka 2000 adithë, ta shti me 2000 adithë, nëse marëm, dhe mon, me 365 dit, ti qëtë veti pun me qëtë liber, veç ka njën ditje me ledzu, për një 6-7 vjetë ki qamë sanat. Apo? Që ka që? Shumë e thjeshtë, s'ka diçka të madhe. Ama, gjithë të gjimë i pasëm me ka një hadith. Nësë lasëm, mi a pashme një gjithësot, edhe një jetë me lezu. Një jetë me lezu. Me përkëthim. Me përkëthim me lezu, për një vjetë, për një vjetë. Ka një ajetë ditje, e lezën komplet me përkëthim surën Bekare. Surën matë madhë kërën të vëmë. Këtë ajetët nuk jesë në kry, normal, ato harronë. Ama s'paku, e din që ka thonë zotë me një venë, në jajet aty që duket interesant, po duka me vetë për që ta, të mësën që me pyjtë, realisht je aktiv dhe je produktiv vazhdimisht, edhe kur dikush tani, mirëdh me tema ansore, palidhë, Allah e dush, s'ka më vakët, herone. Abdullah ibn Mubareku, të në vëzër, ka qenë pej djetarëve një orë. Këna përmenë, disërë këtë fjallë të ti, me që më konë shumë. Ibn Mubareku të nëzër i ka pasë do shokë. Ata kanë pasë qefë shumë menet me ta, me ta, po ajë s'ka gjithë gjithmonë disponim menet me ta. Se ata kërë kam rëndë mua, betë, dësërë që ajë s'ka mujtë mi alu nivellit ti me rëndë në atë nivellë. E ka mungu ka herë në përnetë të tyne, ka mungu. E i kanë thonë, së pëtë shumë, kemë të filonim, këna pi qaje, këna vo lafe. Apo, ti si ka bo farta për shtypja, lafe të tyne. Në kuketi. E kë për mi një duku shok të vetë, se unë e vi po qysh po du më ardhëm të jo, ju ka thonë, vëllaj këmë gjithë dë shok matë mirë se jo. Të e më prejkë, në ishe të e dinë shokë, anë jo, që qatë patëm na, që që këna bona, kushko këna ta, dhe njëri me jetë tash, se si a banë për me dhënë, këmë gjithë një këmë matë mirë se ti. Sa, këmë matë mirë se ona? Tha po, matë mirë dhe fartë matë mirë se jo. Anë i vërburë, kalëzona, ku ka kanë këta? Me kanë kënajtë i promë që ma mirë se na pas kënajtë. Këmë najtë me shokë të pejgamberit Alejsëra. Ku i gjetë e lodha dhe ndekë për 300 vjetë e ndekë ata, shumë të pejgamberit ku nëjtë ti me ta, nësë ke pa ondër. Për t'jo, Allah, dhe, ledzojsh apër jetë në t'yne, edhe rënojsh a me ta, si me konë me ta. E ke pa ka njerë ledzojnë një gjarja të mërë me veti, si me konë ti pjesë një gjarjas. Aho? Edhe habitë është ti tani, doko që ti e me pejgamberin, alisam, doko që ti po të sletë pejgamberin, se qa që mishruosh me një gjarën, edhe me ta kesh apër. Dhe me thonë, mosh me konë shoshni me njerës mirë dhe kërë, apësien dhe këta. Jo në kuptim fizik, po në kuptim të mësimeve, të nëzimeve. Prandaj, përzede shoshni mirë, rrinë bashkët mira, ku ka lullet mira, rri ku vjen era mirë, ju ku vjen era keqe, rri ku ka mësimet mira, jo gjithë konë. Nga se jetë apo jetës. Erë Ramazani, shkoj Ramazani. Edhe të ndërru vëzër, nuk ka fuqi një ftyrë tukë që e nalë kohën atëm. Apo? Nuk ka. Ajo e ecë. Ska kur kush. Ka anë një tek e jube se këtja një kondjetori madhë. E një bëdja vjë që shtu ka unë hoqë. I kam një dy lafë me ty, në e me bo debat me ty. Debat, tim pa shpytje vetë, ama debat. Ska vakë gjithë kur me bo debat me gjithë kanë. I ka një, ja, unë e du me bëtë debat me ty. Thot, po, bëj debat me ty, unë e diskutujnë anë për qëktu me, a një rënë, që me bëtë debat me ty? Ka në kom vishë një kusht për me bëtë debat me ty. Thot, cilë është taj kusht? Thot, nade dilin, mos të jetë s'koha. E, me bu mu nëllë koha, unë e tani kom vakë me ty sot është mërejt. Ama e s'koha, e asë mëj. A ka kushe nëllë dilin? Ska në mundësi të ndodhër. Pra ndaj, koha po hec, dili lind e përëndan. Edhe hana që është të delë,
Ramazani vjen edhe shkan, por ne ku jemi. Jeta vazhdon tutje, ne me këpërrim, ne qëfa pëmsojmë. Si do të na gjenë ditë arshme, si do të na gjenë gjumaj arshme, si do të na gjenë Ramazani arshme, është pyetje që duhet çdo besimtar mja bobetës ti. Edhe si përgjigjen këtë pyetje, tjetë regullimi jetës ti. Një hadith në ditje, një ngjarje në ditje, një ajet në ditje. Kë minimumi, po bëre spaku pasurahu me një hadith në ditje. Pasurahu me një doa ma te për në ditje. Pasurahu me një punë mirë ma shumë në ditje. Nga se që kjo është pasuria reale, që kjo është pasuria duhet, që kush ja kam sy është pasunu. Kush ka da është u bëj pasën qëtu. Prandaj, të pasurohemi maksimalisht me dije, me veprat mira, me silje, me bamirësi e me shumë tjera. Prandaj, Ramazani ka shku në kuptimin kalendarik, mirë po jeta vazhdojnë pas Ramazanit e një duhet që këto mësime t'i marim parasysh dhe të vazhdojmë tutje. Allah në përmesov gjendin tonë. Allah në mundësov që gjdo ditë jene matë pasën. Në gjdo kuptim, e veçanresht në kuptimin e vlerave, kuptimin e dijes, kuptimin e bamirësis, kuptimin e sjellës, edukatës e kështu me radhë. E lusë Allah në gjellëvona që Ramazan e ashëm të në gjenë, shnosh e mirë, por edhe ma të ngritën, një shkollë ma naltë, një klasë ma naltë, nga se kemi jetë të utje. Zotë ishë përbleft, ta shkarë ku e zanë, po vazhdojnë me e zanë, pastaj edhe me pjesën që mos. Allah në dërofë të ishë përbleft, wa sallamu ala Muhammedin wa ala ahlihi wa sahbihi wa sallamu të simin këthira.